Ju përshëndes zonja dhe zotëri, mirë se vini në këtë bisedë. Kam kënaqësinë kem në studio Marinela Ziu, eksperte e Departamentit Antikorrupsion Partinë Demokratike. Mirë se vini. Mirë se ju gjej. Edhe gëzuar ditëlindjen. Ditëlindjen e PD-s. Po pra, ditëlindjen e PD-s. Në fakt, do më lejoni vetëm një minutë, sepse si njëri që është rritur në Partinë Demokratike, që mbaj mend që fëmijë në çdo miting të Partisë Demokratike bashkë me prindrit, më pas në forumin rinor, edhe së fundmi si pjesë e stafit teknik të Partisë Demokratike dhe antar i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, më lejoni të uroj gjithë antarët e Partisë Demokratike për ditëlindjen e Partisë Demokratike dhe mbi të gjitha, në fakt në këto kohë kaq të vështira, më lejoni me shumë përulje dhe me shumë mirënjohje të falenderoj çdo antar të Partisë Demokratike për çdo kontribut të dhënë në këto 29 vite dhe mbi të gjitha në këto 6 vite të fundit, se ka qenë realisht jashtëzakonisht shumë të vështira. Duke qenë pjesë e zyrës juridike në Partinë Demokratike dhe Departamentit Antikorrupsion dhe në një kontakt të drejtë për drejtë me qytetarët, unë e di shumë mirë që të mbështeturit të Partisë Demokratike, të qenurit antar të Partisë Demokratike, të mbështeturit të liderit të Partisë Demokratike, të kauzave të Partisë Demokratike, i kanë bërë shumë njerëz në këtë vend që të largohen padrejtisht nga puna, që t'ju vjen gjoba padrejtisht, që t'ju pritet kempi, që t'ju pritet pensioni, që t'ju mbyllet biznesi, madje të detyrohen edhe të largohen nga vendi. Kështu që është guximi masat të jesh një zëkundër, por unë besoj edhe një krenari e madhe për ne demokratët, që jemi këtu ku jemi. Sot jemi njësh me njerëzit, ndoshta ky 29 vjetor nuk na gjeti në pushtet edhe në një rrjedh normale politike. Madje fondet i dhuruat për familjet e prekura nga tërmeti, fondet e 11 vjetorit. Absolutisht. Edhe ishte një gest i jashtëzakonisht shumë fisnik, të cilin unë e vlerësoj pafund, por mbi të gjitha politikisht, e parë politikisht, ne sot jemi pa pushtet, nuk u bëm pjesë e qeverisë së mafjes, fasade e saj, por jemi pa pushtet, jemi njësh me qytetarët dhe përballë kësaj qeverie deri në largimin përfundimtar. Partia të Shpresës e cilësoj Basha sot në urimin e tij. Në fakt ashtu është, nuk e di se si e shikni ju, po unë personalisht që jam rritur atje, shoh tamam Partia e Shpresës dhe kam besimin që do jetë një shpresë e madhe edhe në këtë moment shumë të vështira, sepse është alternativa për të ndryshuar gjërat. Partia Demokratike gjithmonë ka qenë alternativë. Ka qenë Partia e Lirisë në 90-ën, Partia e Infrastrukturës, praktikisht lidhi çdo cep të Shqiperisë nëpërmjet rrugëve, e antarësimit në NATO, e liberalizimit të vizave, kështu që sigurisht që do jetë edhe në këtë moment kaq të vështirë është Partia e Shpresës, sepse është njësh me qytetarët. Ne do të flasim për gjëra të tjera, po dhe një pyetje tjetër dua ta bëj. Ku është sot Partia Demokratike? Sot Partia Demokratike është me qytetarët, është në terren, në këto ditë kaq shumë të vështira, realisht shumë të vështira për secilin prej nesh, por mbi të gjitha për ata që janë të prekur nga tërmeti, ne pam në fakt për të hyrë ndoshta edhe debatet. Ne në këtë situatë kaq të vështirë, të cilën në fakt do më lejoni të shpreh edhe ngushëllime për gjithë ata që kanë humbur familjarët në këtë tragjedi të madhe, një shërim të shpejt për ata që janë lënduar dhe mbi të gjitha uroj sa më shpejt jetë e mundur të kemi një ringritje të zonave të prekura nga tërmeti. Ne pam ky tërmet na tronditi në të gjitha llojet e formave, besoj unë, sepse pam e para një korrupsion galopant që ka mbuluar vendin dhe e dyta pam një kryeministër de facto dhe një kryeministër de jure. Një kryeministër de facto që është zoti Rama me kamerën në kuris edhe duke shkuar dhe duke bërë propagandë me njerëzit, batuta dhe asnjë lloj ndihme konkrete në këto momente jashtëzakonisht të vështira, dhe një kryeministër de facto që është zoti Basha, që praktikisht ka shkuar dhe unë e vlerësoj pafund faktin që ka shkuar dhe ka takuar çdo qytetar në çdo zonë të prekur nga tërmeti, duke filluar nga Durrësi, nga lagja 6, nga lagja 11, 18 të prekura drejt për së drejti nga tërmeti, duke vazhduar pastaj me Sukthin, me Manzën, me Thumanën, me Lezhën, çdo me Ishmin, ku nuk ishte shkuar as edhe një institucion shtetëror. Pra duke takuar Partia Demokratike dhe strukturat e saj janë të gjitha në terren, janë të gjitha për të evidentuar banesa të dëmtuara dhe për të ndihmuar qytetarët për aq sa ka nevojë, sepse në fund të ditës duhet kuptojmë që Partia Demokratike nuk është as spital për të shëruar të dëmtuarit, nuk është as fondacion për të financuar, ne jemi parti politike. Dhe si parti politike
Unë vlerësoj pafund faktin që menjëherë pas asaj tragjedie, Zoti Basha dhe Partia Demokratike ngriti një tryezë me ekspert për të vlerësuar alternativë për të dalë nga kjo situatë. Si mund të ndodheshim ne afër qytetarëve? Nëpërmjet kësaj tryeze me ekspert nga më të ndryshmit, sismolog, me arkitekt, me urbanist, absolutisht ekspert, mund të jepnin të gjitha ata që mund të kontribuonin për situatën. Eksakt. Dhe për të arritur në 3 përfundime shumë të rëndësishme. Spari, 3 sugjerime që i bëshin qeverisë për të menaxhuar situatën. Për të menaxhuar situatën. Pra që gjendja e emergjencës që thot kryeministri, pra gjendja e emergjencës civile, se kryeministri thot është situatë e jashtëzakonshme, të mos mbetej vetëm në letër. Të mos mbetej vetëm në letër, por ne të jepnim alternativën. Dhe në fakt alternativa ishte në 2 plana. Së pari në krimi një fondi prej 500 profesionistësh të gatshëm që vullnetarisht të shkonin dhe të evidentonin çdo banesë të dëmtuar në çdo qytet të prekur nga tërmeti. Që vlerësimi të bëhej sa më shpejt dhe sa më mirë. Që vlerësimi dhe sipas tyre vlerësimi do të mbyllet në afat 10 ditor, ndërkohë që sot jemi 2 javë pas tërmetit dhe ende ka zona që nuk kanë shkuar për të vlerësuar. Kemi dhe në Tiranë, imagjinoni në zona të tjera të thella. Nga ana tjetër, së dyti, një plan të qartë për të evidentuar të gjitha zonat e prekura nga tërmeti dhe të gjitha banesat e prekura nga tërmeti për të parandaluar në këtë mënyrë dhe cënimin e shëndetit dhe jetës së qytetarëve në ato raste kur banesat janë të dëmtuara rënd. Dhe së fundmi, që është shumë e rëndësishme, alternativa jonë ishte ajo e anullimit për shkak të gjendjes së fatkeqësisë natyrore, të pagesave, të koncesioneve dhe PPP-ve korruptive, të parashikuara, edhe pse Partia Demokratike kërkoi të anulohen në këtë situatë, por nuk u anuluan dhe bëhet fjalë për një vlerë prej $150 milion ose 120 milion euro që të vijë një fond që të vijë në dispozicion të zonave të prekura. Nga ana tjetër, është shumë e rëndësishme, sepse prandaj thashë Partia Demokratike është partia e alternativës edhe në këtë situatë dhe alternativën e saj për bizneset, sepse ju kujtoj këtu që Durrësi pas Tiranës dhe Fierit është e treta që ka një kontribut të jashtëzakonshëm nëpërmjet taksave, nëpërmjet zhvillimit ka ndikim të drejtë për drejtë në ekonomia e dytë e Shqiperisë, nëse mund të them. Absolutisht. Kështu që duhet të merren masa edhe në këtë aspekt sepse mund të ndikojë në ekonominë e gjithë vendit. Pikërisht kjo fatkeqësi që ne ndodhim. Dhe në këtë aspekt u dhanë sërish disa sugjerime të mirë menduara dhe të mirë studiuara që ishin përjashtimi i këtyre zonave nga pagimi, nga taksa e pronës, nga TVSH-ja, nga datimi fitimit, nga pagimi i dritave dhe i ujit për një periudhë të caktuar kohë deri në momentin e ringritjes, apo edhe i sigurimeve shoqërore shëndetësore në rastin e bizneseve. Mjafton që deri në momentin e ringrimit të kenë një lloj lehtësie, pra kushte për të ringritur, sepse dëmi ishte jashtëzakonisht i madh. Sugjerime që nuk janë marrë parasysh. Sugjerime që nuk janë marrë parasysh. Në fakt ajo që mua më bëri përtej pjesës së alternativës dhe që më bëri jashtëzakonisht shumë përshtypje, siç u thash, ky tërmet nxori në pa korrupsionin gjigant të kësaj qeverie. Korrupsioni i cili fillonte me atë që u denoncua në media, me 1 milion euro të shkuara për ushqim qesh dhe ndërkohë ne nuk pam asnjë qen në teren dhe kjo ishte realisht e frikshme. Tonelata mish që i kishin ngrënë qeni që s'ekzistonte. Që nuk ekzistonte dhe që është një vjedhje e hapur. Apo unë në fakt hyra një analizë. E lexova Ziu, pra 9 dhjetori dita ndërkombëtare antikorrupsion dhe ju konstatuat që Shqipëria, ju e kujtuat dhe sollët në vëmendje dhe bët shumë mirë që Shqipëria është e treta, vendi i tretë më i korruptuar në botë dhe rendisni shifrat që e vërtetojnë. Eksakt, por në fakt përpara se të hyja një analizë të detajuar në pjesën e korrupsionit, do doja në fakt të hyja pak pjesës së institucioneve që merren me emergjencën, meqense kapëm pjesën e tërmeteve. Sepse më bëri përshtypje i hyra analizës dhe institucionet që merren me tërmetet kanë pasur në dispozicion një fond prej 17.5 miliard lekësh. Intervali kohor që i kanë disponuar? Nga 2014 deri më sot.
17 miliardë. Dhe po të shikni është lehtësisht e vërtetueshme sepse në fakt është Për 6 dokumentacion vite, zyrtar, për 6 vite, në fakt është dokumentacion zyrtar dhe është lehtësisht e vërtetueshme. Po të shiknit, pjesa më e madhe e pagesave shkonin për pagesa rrogash. Për trajnime, ndërkohë që ne pam njerëz që nuk e kishin idenë se si mundet të silleshe në rastin situatave të tilla. Përpara situatave të tilla. Njerëz të patrajnuar. Pra, këto pozicione, këto institucione janë mbajtur si një hambar për vende pune. Për të përdorur pastaj politikisht në zgjedhje. Nga ana tjetër, po të shihni pagesa. Sa punonjës kanë këto institucione nëse kemi ulumtuar këtu? Në fakt, ne kemi ulumtuar vetëm në pjesën e pagesave. Që, do të thënë, pjesa më e madhe shkonte për pagesa dhe nga ana tjetër, një pjesë tjetër shkonte për pagesat e vendimeve të gjykatave për largime të padrejta. Nga puna. Pra, të mendoni 17.5 miliard lek ose diku te 13 milion euro që kanë shkuar dhe ndërkohë nuk kishim as mjetet më minimale. Levat i kanë marrë borxh në kishte pagesa për vinça dhe ndërkohë ne nuk pam asnjë vinç, kishte pagesa për qen, po ne nuk pam asnjë qen, pra një korrupsion total dhe një papërgjegjshmëri totale, se po flesim për jetën dhe shëndetin e qytetarëve shqiptar. Ne paguajmë taksa për të pasur këto lloj shërbimesh dhe nuk ka as shërbimet më minimale. Nga ana tjetër për të hyrë korrupsionit, 9 dhjetori është dita ndërkombëtare e luftës kundër korrupsionit. Dhe Shqipëria sot ka rekordin e saj më të errët në lidhje me korrupsionin. Në të gjitha raportet ndërkombëtare, Departamenti Amerikan i Shtetit në 2017 jo vetëm që e klasifikonte Shqipërinë si një nga vendet më të korruptuara, por nga ana tjetër theksonte që ka vdekur gara në Shqipëri. Në 2017 1 në 3 tendera jepej pagar, ndërkohë që situata është akoma më e frikshme në 2018, sepse në 2017 kishim 30% të tenderave pagar, sot kemi 40% të tenderave pagar. 2019 është sërish e njëjta situatë. Ndërkohë që fatura është maramendëse. Fondi Monetar Ndërkombëtar gjithashtu thotë që jemi ndër vendet më të korruptuara në rajon, në rajonin e të parët dhe në botë jemi sigurisht që ndër të parët, të tretët. Gjithashtu, doing business na kategorizon në vendet me shumë burokraci dhe as pak lehtësira për të hapur një biznes në Shqipëri. Dhe kjo është arsyeja pse ne nuk kemi asnjë investim të huaj, të vetmet investime ato në kohën e qeverisë së Partisë Demokratike. Gjithashtu, Fondi Monetar Ndërkombëtar e klasifikon Shqipërinë të 120 në botë për të ardhurat për frym. Imagjinoni pak. Me aq pak të ardhurat, ndërkohë që duhet të paguajmë 50% janë rritur taksat. Aktualisht ne paguajmë pafund taksa dhe nuk marrim as edhe një shërbim. Madje ishim të fundit në Europë sipas Fondit Monetar Ndërkombëtar për të ardhura për frym. Imagjinoni pak se çfarë varfërie ka. Nga një anë kemi një varfëri shumë të madhe. Ndërkohë kryeministri sot thonte që s'ka vuajtur njëri për bukë në Shqipëri. Nuk e di ku jeton kryeministri. Po, në këtë vendin që jetoj unë, shoh vetëm varfëri, shoh vetëm njerëz që jetojnë thjesht mbijetojnë, nuk jetojnë. Thjesht mbijetojnë. Dhe arsyeja pse mbijetojnë është fakti që punë nuk ka, rrogat janë jashtëzakonisht të ulta, kemi 50% të taksave dhe tarifave të gjitha janë të rritura, dhe kjo është arsyeja pse sigurisht këto do rriten, sepse fatura e korrupsionit është gjigante. Dhe më lejoni të bëjmë një analizë së bashku. Ju e mbani mend, sepse ne kemi diskutuar edhe herë të tjera. Disa herë kemi diskutuar pjesën e koncesioneve korruptive që janë një aferë gjigante. Koncesionet fillimisht ka qenë ajo paketa 1 miliard euro. Të gjitha koncesione pa ndonjë lloj benefiti të drejtë për drejtë për qytetarët, por sërisht e pranuam si një, le të themi, si një lloj investimi. Por çfarë ndodhi? Ndodhi që të gjitha ishin të tejfryera në vlerë, që vazhdojnë gjatë rrugës të tejfryen, të paracaktuara në kritere, oferta të pakërkuara, kompani offshore, që është e vërteta, që nuk ju dihet fare se ku shkojnë, apo fitues të paravendosur, por nuk po flasim për
vlera shumë të vogla, po flasim për miliarda, po flasim për një vlerë që shkoi 2.2 miliard dhe tashmë po shkon në 3 miliard euro koncesione korruptive. Dhe më lejoni të jap disa shembuj që dhe qytetarët në fakt të kuptojnë se pse kemi arritur deri këtu, se kanë përshtypjen që njerëzit nuk arrin ta kuptojnë, thonë, "Ok, koncesionet." Po ju jap shembuj konkret. Rruga e Arbrit. Rruga e Arbrit në 2008 ka qenë një prioritet i qeverisë së Partisë Demokratike dhe ishte planifikuar të ndërtojë për 150 milion euro. Ndërkohë që nuk arriti të zbatoj dot për shkak sepse pati një investim shumë të madh në rrugën e Kombit, kështu që nuk arriti të përmbushej në mandatin e Partisë Demokratike. U fut si prioritet në paketën 1 miliard, në atë paketë që tashmë ka dalë të rësisht jashtë kontrollit nëpërmjet shifrave. U parashikua të ndërtohej për 190 milion euro, ndërkohë që e dini se sa ka arritur sot vlera e këtij koncesioni, 490 milion euro. Pra nuk është e nevojshme që të jesh ekspert. 300 milion euro më shumë. Po pse çfarë ndryshoi? Çfarë ndryshoi? Edhe unë këtë duhet të di, çfarë ndryshoi? Nuk ka zbatim ligji, janë kontrata me çelësa në dorë, por që ndryshohen. Kontrata me çelësa në dorë për ata që nuk janë juristë, janë ato kontrata të cilat janë oferta të pakërkuara, pra që kontraktori e propozon dhe nuk mundet, përderisa ti e propozon si projekt, ti nuk mundet të dalësh nga shifra që ti vetë propozon. Dhe çfarë ka ndodhur? Që është shifra fillestare. Që është shifra fillestare në këtë rast. Ajo që ndodhi me Milot Ballre, kontratë me çelësa në dorë, dhe që ndërkohë u rinegociua në kundërshti të hapur me ligjin, nuk ka asnjë parashikim ligjor. Të anulueshme këto Ziu, të gjitha këto? Absolutisht Sepse ka zëra që thonë mund të na kthehen bumerang, thot kryeministri, nëse i zhbëjmë këto koncesione. Po flasim për koncesione të cilat kanë shkelje të hapur të ligjit. Kanë shkelje të hapur të ligjit. Dhe absolutisht që duke qenë në shkelje të ligjit, normalisht duhet anullohen. Nuk ka, për mendimin tim, nuk ka asnjë lloj problemi. Pra arbitrazhi nuk do të ndikonte negativisht. Duhet të shohim dokumentacionin me detaje, duhet të shohim sepse po flasim për ligj, kështu që nuk mund të jemi të nxituar dhe të themi, nuk mund të thuash një përgjigje përfundimtare, por në rastin kur ke shkelje të ligjit, sigurisht që do kesh zgjidhje të kontratave. Në rastin për shembull të koncesionit të rrugës Milot Ballre, ka një pafundësi shkeljesh, do të thënë nuk di se ku të kapesh më përpara për të parë shkeljen e ligjit. Kompania nuk plotson asnjë lloj kriteri për të përmbushur, nuk përmbush kriterin financiar. Thotë që ka 20 milion euro për të financuar, ndërkohë që duhet minimalisht 50 milion euro për të financuar. Duhet të merrte kredi në bankë, kredi me një interes 5%. Pra ka kaq shumë shkelje sa që është praktikisht është kontratë me çelësa në dorë, u hap për 113 milion euro. Kaloi gara u hap pastaj me 161 milion euro. U rinegociua si kontratë, ndërkohë që ishte me çelësa në dorë, që është shkelje flagrante e ligjit, sepse nuk kishin parashikuar disa zëra të kontratës, që duhet në bazë të ligjit të parashikoheshin që në fillim, sepse është ofertë e pakërkuar. Pra ti e propozon dhe në këtë moment kur ti e propozon ti duhet të parashikosh të gjitha zërat e kontratës dhe vlera që do arrihet në fund është e panegociueshme më, s'ka mundësi të negociohet. Dhe ajo u negociua, gjë që është të rësisht antiligjore. Atëherë si mundet të para që merren nga xhepat e qytetarëve shqiptar. U rinegociua me një vlerë prej 256 milion eurosh dhe ndërkohë nëse shihni tabelat e parashikimeve PPP nga Fondi Monetar Ndërkombëtar, kjo kontratë shkon deri në 296 milion euro. E imagjinoni pak se çfarë, nuk po flasim për 1 milion, 2 milion, po flasim për miliarda. Po flasim nga 113 milion euro në 295 milion euro. E njëjta gjë është edhe rruga Orikum Dukat, ku nga 50 milion euro jemi në 75 milion euro. Akoma më të tmerrshme është situata me inceneratorët, që u parashikuan për 187 milion euro, ndërkohë që po shkojnë në 300 milion euro. E imagjinoni pak si mundet të mos jenë këto të anulueshme, kur kemi shkelje totale të ligjit. Mbadje unë mendoj që në momentin që ne do kemi vërtet një prokurori të pavarur dhe të pashme, jo vetëm që do anullohen, por do kemi pafundësisht dhe persona që duhet të shkojnë përpara drejtësisë. Për lejimin dhe për lejimin e gjithë këto aferave kaq të mëdha korruptive, sepse
pavarësisht se janë përfitues X apo Y shoqëri, gjithë dokumentacioni është bërë nga shteti. Shteti e ka lejuar për të arritur deri atje. Shteti e lidhi kontratën, kështu që duhet vjen përpara drejtësisë, nga specialisti i thjesht deri te kryeministri në këtë rast. Dhe kjo është vetëm situata me koncesionet, që po të kalojnë çdo lloj limiti. Nga ana tjetër, a i dini se sa ka arritur shpenzimet e luksit në këtë nga 2000... Ka lëvizur nga hera e fundit që kemi qenë në studio? jemi 1 miliard euro. Jemi 1 miliard euro. Imagjinoni pak se çfarë mund të ndodhte me 1 miliard euro me gjithë të fatkeqësi. Shpenzime luksi që janë arritime zyrash, janë zyra, godina, udhëtime, blerje makinash, janë servis makinash, janë rikonstruksione zyrash, janë mobilime zyrash, pra vetëm luksa, bileta udhëtimi pafund. Më lejoni t'ju sjell disa shifra. Vetëm për bileta udhëtimi kemi plot 32.5 milion euro. Pra një qeveri që është në ajër dhe jo në tokë, i bie gjatë gjithë kohës të jetë vetëm për sa është kjo shifër një vit? Nga 2014 dhe deri më sot. Nga ana tjetër kemi për zyra dhe godina dhe mobilime zyrash një shifër prej 84 milion euro. Apo për karburant që është një tmerr, 190 milion euro. Vetëm karburant për servis makinash shkon tek 75 milion euro makina, blerje automjetash dhe servis makinash. Pra, ka ndalë tërësisht jashtë kontrollit. Po imagjinoni pak nëse ky buxhet do shkonte për qytetarët shqiptarë. Se çfarë ndryshimi do kishim. Nga ana tjetër, kemi kontrollin e lartë të shtetit. 4.2 miliard, më falni, euro është dëmi konstatuar nga kontrolli i lartë i shtetit, nga të cilat 616 milion euro vetëm si pasojë e borxhit të fshehur janë vendimet e gjykatave, janë deturimet të shtetit të papaguara, dhe këto, dhe pikërisht vetëm këto 616 milion euro, do të bënin që secili nga ne të paguaj 200 euro në vit për të larë këtë borxh, duke i shtuar edhe 700 eurot për kontratat koncesionare korruptive, për ato 14 koncesionet e famshme. Pra imagjinoni pak se sa është gropa e madhe e korrupsionit në vend. Nga ana tjetër, kemi 400 milion euro vetëm tendera dhe kontrata sekrete që shkojnë në duar të 11 njerëzve. Pra vetëm tendera, janë këto gjërat që ato dhe nëse shohim pastaj rrugat, pensionet e parritura, ndihmën ekonomike, familjet që përjashtohen nga skema e ndihmës ekonomike, aty reflektohet Shqipëri tjetër pastaj. Aty reflektohet Shqipëria që jeton Shqipëria reale. Shqiptarët, jo ajo që jetonte kryeministri, meqense nuk e dinte që ka kaq shumë varfëri në këtë vend. Dhe varfëria e sjell në fakt drejt për së drejti nga vetë kryeministri edhe nga qeveria e tij. Sepse 1 miliard eurot nuk i kanë harxuar qytetarët, por janë lukse për kryeministrin dhe për varësit e tij. Nga ana tjetër, nëse hyjmë një analizë të detajuar tenderave, një nga kriteret që parashikon ligji për të kualifikuar një operator fitues është oferta me ulët. Dhe çfarë ndodh? Ndërkohë që të gjitha raportet ndërkombëtare shënjestrojnë Shqipërinë si një nga vendet ku ka vdekur gara, ku garë nuk ka, dhe ku 1 në 3 tendera jepet pa garë, nga ana tjetër, pjesa tjetër e mbetur fiton gjithmonë atje ku ka garë, praktikisht, fiton oferta më e lartë, ndërkohë që duhet kualifikoj fitues oferta me ulët. Dhe i dini se sa duhet të kursej, janë vetëm 30%. Janë ato tendera me garë, ku fiton oferta me lartë, janë vetëm 30% të tenderave. Dhe në këtë 30% do të kurseheshin 250 milion euro. Mjafton të zbatoj ligji. Një kriter minimal, të kualifikoj fitues oferta me ulët. Nga ana tjetër kemi faturën prej 140 milion eurosh të vendimeve të gjykatave për largimet pa drejta nga administrata, që është një faturë që rritet çdo ditë më tepër. Pra imagjinoni në një llogaritje shumë të thjeshtë që unë bëra. Nëse i bëjmë të gjitha bashkë, Ziu, sa shkon? E dini sa shkon? Do ta mbashënim. 10 miliard euro. Që mund ta kishim përballuar këtë situatën e pas tërmetit. Jo vetëm situatën e pas tërmetit. Ne duhet të ishim vend i zhvilluar.
imagjinoni sa shkolla do të rindërtoheshin, sa kopshte do të rindërtoheshin, sa shërbim të mirë në sa rrugë do të ishin bërë, sa biznese do të kishin lulëzuar. Ziu, ju drejtoni edhe zyrën juridike në Partinë Demokratike, ç'ndodh me këtë paketën anti-KÇK, që të qartësohen pak qytetarët, par nga ana juridike, çfarë është kjo? Në fakt, kjo paket anti-KÇK pavarësisht se si çdo gjë tjetër, anti-kapçatkapësh. Eksakt. Si çdo gjë tjetër është propaganda e radhës, demagogjia e radhës për të hequr vëmendjen nga të tjerat. Por në fakt, juridikisht, për mendimin tim, është jashtëzakonisht e rrezikshme. Dhe më lejoni t'ja u shpjegoj se si funksionon. Në sajt të kësaj pakete do krijohet një njësi hetimi në varësi të policisë së shtetit, e cila do të ndahet në dy drejtori, antiterrori dhe kundër krimit të organizuar. Kjo njësi do të shtrihet gjithashtu në 12 qarqet e vendit. Dhe në fakt është një njësi hetimi, është një lloj policie private dhe njësi hetimi në duart të kryeministrit, e cila nuk do të ketë një organ mbikëqyrës për të mbikëqyrur punën e saj, gjithashtu do të jetë tërësisht e pavarur nga institucionet e drejtësisë. Sistemi i Pra drejtësisë. duhet vendim gjykate për të ardhur në banesën edhe të një qytetari të thjeshtë. Absolutisht. Që ta kuptojnë qytetarët se duket sikur kjo anti-KÇK do të jetë për ata që kanë abuzuar me ligjin, që kanë shkelur ligjin. Ndërkohë që nuk përjashtohet edhe qytetari thjesht në kjo anti-KÇK-ja. Absolutisht, jo. Më lejoni t'ja u shpjegoj. Do jetë një strukturë e ndarë nga sistemi i drejtësisë, por që dublon në fakt institucionet e drejtësisë e asaj që quhet drejtësia e re, pra Byroja Kombëtare e Hetimit edhe SPAK-u, BKH dhe SPAK, struktura e posaçme antikorrupsion. Çfarë konsiston në fakt? Në fakt, po të hyjmë një analizë, edhe të bëjmë një analizë shumë të qartë, dëshira e kryeministrit për të kapur dhe për të krijuar një polici private dhe një njësi hetimi private ka qenë e hershme. Unë ju rikujtoj këtu të bëjmë një retrospektiv, të bëjmë një retrospektiv të vogël. Unë ju rikujtoj këtu 2014, nëse e mbani mend, në korrik të 2014-s u propozua ligji i ri për policinë e shtetit. Dhe në kapitullin e 6 të tij parashikoi ngritja për herë të parë e Byros Kombëtare të Hetimit, e cila do të ishte një strukturë në varësi të ministrit të brendshëm, pra në varësi të drejtë për drejtë të kryeministrit. Gjë që u kundërshtua nga opozita. Gjë që u kundërshtua nga opozita e asaj kohe, u çuan në gjykatën kushtetuese sepse ju e mbani mend, ka qenë aktive në atë moment, ka qenë funksionale dhe dha një vendim të drejtë për shfuqizimin e kapitullit 4 si një paket që cënon drejt për së drejti procesin e rregullt ligjor dhe i heq atributet e hetimit institucioneve të gjyqësorit. Aq më tepër që këto institucione do të ishin në varësi të drejtë për drejtë e ekzekutivit, pra duke qenë në varësi të ministrit të brendshëm, përpasoj është në dorën e drejtë për drejtë të kryeministrit. Nga ana tjetër, pavarësisht se në 2014 patëm shpalljen si antikushtetuese të kësaj strukture, dëshira e kryeministrit nuk përfundoi me kaq. Ju rikujtoj më pas në 2016. Në 2016, në shkurt të 2016-s, u propozua si një paket më vete krijimi sërish i Byros Kombëtare të Hetimit, i BKH-s, dhe sërish në varësi të ministrit të brendshëm, jo vetëm në varësi të ministrit të brendshëm, po me një ndryshim të vockël në këtë moment, ku propozimi për kreun e BKH-s do të bëhej nga ministri i brendshëm, por do të miratohej nga prokurori i përgjithshëm. Dhe ju e mbani mend që prokurorin e përgjithshëm e kishin prokuror të përgjithshëm të përkohshëm dhe ishim në momentin e kapjes së prokurorisë. Pra, kapja e prokurorisë do të ishte në funksion të krijimit të policisë private dhe hetimit privat. Pra që nga tentativa e tretë e kryeministrit kjo KÇK-ja. Absolutisht, është në fakt e pesta. Është në fakt e pesta, kështu që më lejoni ta shpjegoj, është në fakt e pesta, shumë e rrezikshme, për mendimin tim është jashtëzakonisht shumë e rrezikshme. Më pas
Në atë kohë mbaj mend që nuk e futën në parlament, nuk arritën të kapnin sesionin e parlamentit dhe e lan ashtu në qetësi, nuk kaloi në parlament dhe sepse po mendonin diçka tjetër. Sepse në fakt po mendonin diçka tjetër, sepse në shkurt ishte ky propozimi i 2016-s, në tetor kaloi paketa e reformës së drejtësisë. U miratua një nga ligjet më të rëndësishme që ishte ligji 95 i 2016-s për organizimin dhe funksionimin e institucioneve kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, pra për krijimin e SPAK dhe BKH, dhe ju e mbani mend, nga 2016 dhe deri më sot është bërë pamundura që këto institucione të mos fillojnë nga puna, pavarësisht se është miratuar kuadri ligjor, sepse dhe sot e kësaj dite, pra 3 vjet pas miratimit, të dyja këto institucione janë jashtë funksionit, nuk kanë filluar ende të funksionojnë. Dhe së katërti, në 2017-ën pati sërish një tentativë për të krijuar pikërisht këtë strukturë. Ju e mbani mend, u trumbetua jashmase forca e ligjit. Forca e ligjit, a thua se çfarë do ndryshonte? Forca e ligjit në fakt ishte kopertura për të krijuar pikërisht këtë strukturën policore dhe hetuese në varësi të kryeministrit. U krijuan me terme të ndryshme një task force thënë atë kohë që ishte në varësi sërish në varësi të ministrit të brendshëm, por që në fakt Gjafa në atë kohë, por që në fakt krijoi atë KKK-n e famshme që ishte Komiteti Kombëtar i Koordinimit, strukturë e krijuar me ligjin e 2014-s që u shpall antikushtetues nga gjykata kushtetuese, dhe ndërkohë u rifut në sistem, por me terme të ndryshëm, me task forcën edhe me forcën e ligjit. Pra sërish pati një tentativë. Gjykata kushtetuese nuk ekzistonte pastaj dhe ishte krejt e lehtë. Ishte krejt e lehtë për të arritur tek propozimi i fundit i krijimit të kësaj pakete. Në fakt çfarë ndodh me kuadrin ligjor në këtë moment? Është realisht e frikshme sepse jepën kompetenca jashtëzakonisht shumë të zgjeruara këtij institucioni, kompetenca të cilat fillojnë me hetimin e veprave penale, të gjitha llojet e veprave penale, pra nga falsifikimi, në vjedhja, korrupsioni, koncesionet, partneriteti publik-privat, subvencionet. Pra, a më thoni pak, a mundet shteti të hetojë vetë shtetin? Sepse në këtë rast i bie shteti të hetojë vetë shtetin. A mundet të kemi rezultat? Absolutisht që jo. Së pari. Së dyti, nëpërmjet kësaj pakete, jepet e drejta për të ndaluar të drejtën e lëvizjes lirisht të njerëzve. Atyre që pretendohet që kanë shkelur ligjin dhe që duhet të hetohen. Dhe çfarë ndodh në të tilla raste? Në të tilla raste mjafton një vendim i një prokurori dhe ty të ndalohet e drejta për të lëvizur lirshëm. Sekuestrohet edhe pasaporta madje. Së treti, të sekuestrohet pasaporta, por çfarë ndodh? Sekuestrimi i pasaportës në këtë rast bëhet me propozim nga struktura anti-KÇK. Eksakt, e cila ja propozon prokurorit dhe prokurori brenda 48 orëve ka të drejtën që të shkojë dhe ta vlerësojë atë në gjykatë. Gjykata është ajo që vendos më pas. Po imagjinoni pak se sa hallka kur ne kemi Byron Kombëtar të Hetimit edhe SPAK-un që mund të fillojnë nga puna, që janë struktura të pavarura dhe vetëm me këtë kompetencë, pra hetimi i krimit të organizuar, korrupsionit, kjo është edhe reforma e famshme në drejtësi, në fund të fundit. Së katërti, i jep të drejtën për të hetuar çdo person, dhe jo vetëm çdo person, por familjarët e tim, dhe këtu do prekemi të gjithë drejt për së drejti. Pra, nëse të mendojnë të rrezikshme, të ngrenë një akuzë dhe të futin në hetim dhe pastaj kanë të drejtën, do ta shpjegoj edhe pak më vonë që pse është e rrezikshme, se 2 pikat e fundit janë realisht shumë të rrezikshme. Pra, hetohen jo vetëm bashkëshortët, hetohen bashkëjetuesit deri në 5 vjet, hetohen të gjithë familjarët apo rrethi i ngushtë shoqëror, pra çdo person që pretendohet se është i lidhur me, dhe pa një vendim gjykata, pa një vendim prokurori. Kjo është tmerrsisht e rrezikshme. Ky është rikthim në diktaturë. Do dëgjoni edhe 2 pikat e fundit dhe do jetë vërtet rikthim në diktaturë. Së pesti çfarë ndodh?
ndodh që kanë akses në të gjitha të dhënat pa kufizim nga të gjitha institucionet publike dhe private për të gjitha llojet e të dhënave të kenë akses të drejtë për drejtë. Posta elektronike, pa një celulari, vendim, gjithçka. mund të jesh në përgjim, Pa vendim gjykate. pa vendim gjykate, pa vendim prokurori dhe pa vendim gjykatën. E imagjinoni pak se çfarë ndodh. Jemi de facto në komunizëm. Dhe e fundit që është akoma më të mërshme, është fakti që kanë të drejtën të hynë të gjitha llojet e të dhënave, nga të dhëna personale, tek pronat, tek aksionet, çdo lloj pasurie e jotja apo e familjarëve, pa një lloj mandati nga gjykata apo nga prokuroria. Pra de facto po instalohet komunizmi, gjithçka është në dorë të ti. Mundet të përgjohesh, mundet të vjesh në nënhetim, mjafton që formuloj një akuzë, kreativiteti nuk ju mungon, e kanë dëshmuar. Absolutisht. Edhe për bisedë që po bëjmë ne këtu tani në studio, mund të ishim objekt hetimi i anti-KÇK-s së famshme. Dhe kjo është trishtim jashtëzakonshëm. Shto dhe ligjin anti-shpifje që po nxitoi në 19 dhjetor dhe s'ka bërë asgjë pa e quajtur diktaturë, në kuptimin e plot fjalës. Në kuptimin e plot të fjalës. Gjithë ekonomia është në dorën e tyre, gjithë pushteti është në dorën e tyre. Tashmë me ligj edhe e drejta e fjalës, e drejta e lëvizjes është në dorë të tyre. Çfarë ka mbetur tjetër? Telat me gjemba, siç vendosën në parlament, Ziu, dhe uroj ta kenë të qartë qytetarët dhe unë të falenderoj shumë Marinela Ziu, kam gjithmonë shumë kënaqësi dhe pres me shumë padurim bisedën me juve, sepse i kopsisni gjërat si rrallë kush bën edhe në Partinë Demokratike. Shumë faleminderit. Kështu që në këtë 29 vjetor të Partisë Demokratike, uroj që t'jeni vërtet dhe natyrisht qytetarët e kanë dëshmuar që janë pranë jush dhe besojnë që jeni partia e shpresës, po uroj nesër edhe partia e meritokracisë, që gjithkush ka dhënë kontribute të çmuara, jo për Partinë Demokratike, po për Shqipërinë, siç keni bërë ju tani me konstatimet tuaja, t'jetë atje dhe t'jemi dhe ne të tjerët besim plot pastaj që gjërat do t'jenë ndryshe në Shqipëri. Shumë faleminderit, ju jam shumë mirënjohëse, dhe unë mezi e pres takimin me ju, edhe mbi të gjitha në Shijak Televizion, sepse është vetëm ja dritare e fjalës së lirë. Falenderoj Marinel. Faleminderit juve. Këtë emision unë e sugjeroj nuk është e mjaftueshme ta shohësh dhe ta dëgjosh një herë. Unë vetë bëj shpesh, ky emision duhet dëgjuar me vëmendje dhe mbajtur shënimet përkatëse se kemi folur për qindarkat tona, jo për qindarka në fakt se nuk janë për qindarka, por janë taksa goxha të majme që nuk na kthehen në asnjë shërbim të përmirësuar, e për më tepër po na varfërojnë çdo ditë më tepër. Kështu që përshëndetemi këtu, por më një herë rindiqeni emisionin, mbani dhe shënimet përkatëse. Ju falenderoj për vëmendje. Familjet e dëmtuara nga tërmeti ka nevojë për të gjithë ne. Ti mund të ndihmosh duke klikuar në www.evisalbania.al/dhuro. Ndihmo edhe ti nëpërmjet e-Albania. Përdorni shërbimin duke plotësuar të dhënat tuaja dhe shumën që do të dhuroni. Kaloni në procedurën e pagesave online me kartë krediti ose debiti dhe realizoni pagesën. Kontributi i dhënë nga ana juaj do të përdoret nga emergjenca civile në ndihmë të dëmtuarve nga tërmeti. Shqipëri solidare.